Nga subjekti politik Lëvizja Vetëvendosje, vota për të hyrë në Kuvend kanë marrë: Albin Kurti, Glauk Konjufca, Faton Peci, Hekuran Murati, Albulena Haxhiu, Xhelal Sveçla, Donika Gërvalla Schwarz, Avni Dehari, Mimoza Kusari Lila, Arben Vitia, Ejup Maqedonci, Shqipe Mehmeti Selimi, Saranda Bogujevci, Edona Llalloshi, Mefail Bajqinovci, Hajrullah Çeku, Armend Muja, Jeta Statovci, Haxhi Avdyli, Albena Reshitaj, Artane Rizvanolli Berisha, Nezir Kraki, Adelina Grainca, Arbresh Kryeziu Hyseni, Arbër Rexhaj, Dimal Basha, Valon Hoti, Arbërie Nagavci, Liza Gashi, Valon Ramadani, Labinot Demi Murtezi, Fjolla Ujkani, Halil Thaçi, Fitore Pacolli Dalipi, Agim Bahtiri, Artan Abrashi, Sali Zyba, Ardiana Matoshi, Drita Pajaziti, Fitim Haziri, Bylbyl Sokoli, Driton Hyseni, Bajram Mavriqi, Arjeta Fejza, Ilir Kërçeli, Fatmire Kollçaku, Arjeta Rexhepi dhe Rozeta Hajdari. Nga Partia Demokratike e Kosovës, Bedri Hamza, Memli Krasniqi, Uran Ismaili, Vlora Çitaku, Sala Jashari, Enver Hoxhaj, Përparim Gruda, Ganimete Musliu, Nait Hasani, Jakup Nura, Rrahman Rama, Artan Behrami, Mërgim Lushtaku, Elmi Reçica, Ferat Shala, Blerta Deliu Kodra, Fadil Demaku, Altin Krasniqi, Xhevahir Geci, Abelard Tahiri, Ariana Musliu Shoshi, Eliza Hoxha, Arbnore Salihu, Arbnore Salihu, kërkoj falje, dhe Kosovare Murseli. Nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Lumir Abdixhiku, Daorsa Kica Xhelili, Kujtim Shala, Hykmete Bajrami, Abdullah Hoti, Anton Quni, Lutfi Haziri, Jehona Lushaku Sadriu, Gazmend Muhaxheri, Armend Zemaj, Hysen Çekaj, Imri Ahmeti, Fadil Hadërgjonaj, Besian Mustafa, Marigona Geci, Ekrem Hyseni, Krenar Xhaferi, Alban Zogaj, Sërbeze Muçaj dhe Arjeta Abazi. Nga Srpska Lista, Branislav Nikolić, Slavko Simić, Ljiljana Stefanović, Srđan Popović, Verica Çeranić, Igor Simić, Zlatan Elek, Miljana Nikolić dhe Stefan Kovaçević. Nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma, Ramush Haradinaj, Daut Haradinaj, Fatmir Limaj, Bekë Berisha, Time Kadrijaj, Lahi Brahimaj, Lahi Brahimaj, Arbresh Krasniqi dhe Xhevahire Izmaku.